Dola, dola, dola. E. Allah është kjo. Qa me thonë tjera? Kqyre, pej të keqes vjen e mirja, pej të mirës vjen e keqja, s'kemi qa me bo, shumë sene kanë ndodhë. A, që e kena ftit Allahit. Ata ku, kqyre, vaki edhe kena bo naj gabim, edhe dhe me thonë, kanë ndodhë sene, s'u duhet me ndodhë, s'kemi qa me bo, është jeta vazhdon, ty për kisha bën. E vetmja që më ka met Allahit m'u pshtet dhe me emër të Zotit Allahit do të më ndihmon, do të rahatohem një ditë, do të vjen një ditë. Mos e mërzitni vëllezër, s'keni çka me u mërzit, për çka mërzitni, për çka? Shnosh jeni, familjet i keni, tëna i keni, çka me bo? Çka me bo unë që kërkoni veç Allahin, do të shikon. Edhe s'mërzitni. E kom pas shkru me qështu. Edhe pak nashta kom lyp. Kjo është, sot kanë njerëzit interes të dojnë. Që atë që t'jetë kështu, që cilin ta kthe shpinën. Mos me konë dikush që asë mirë dita së më njerëzit. A dini ato, apo do? Dikush kujton që ti kujton që njerëzit tonë po ta dojnë të mirë, nuk kjo krejt që ta dojnë të mirën. Ki edhe shumë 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 moca të zeza. Zishe tabelet. Është edhe pak përpara. Kjo është e vërteta, kalofshit mirë tënkë. A erdha?